Shkëmbom, në këtë pjesë të dytë do të presim një mike të programit tonë, e cila gjithmonë të hënave na viziton. Në fakt jemi në fillim të muajit dhe këtë herë ajo nuk do të jetë për parashikimin e yjeve për javën, por për të gjithë muajin nëntor, i cili sapo ka nisur. Presim me shumë duar trokitje dhe me shumë kënaqësi si gjithmonë astrologën më të famshme në Shqipëri, Meri Sheu. Mirë se erdhe, Meri, kaq bukur ti sot. Po. Si gjithmonë, në fakt po të shkon shumë këtë fustan dhe je super në formë. Tigri. Je yll, hajde, ulemi e dashur Meri. Reatohemi si në shtëpi, si gjithmonë, për të nisur me parashikimin e yjeve për muajin nëntor. Çfarë mund të themi me një fjalë njëherë për nëntorin? Për nëntorin, është një muaj që na fut në të thella të paktën. Nuk na lën në sipërfaqe, duke ditur që Jupiteri është në binjak dhe ne kemi ngelur pak në sipërfaqe të marrëdhënieve, të kontakteve. Duam shumë, hapemi shumë, por nuk është se marrim në një vendim jashtëmase shumë serioz. Tashmë është dhe muaji më i rëndësishëm i planetëve, jo dielli në akrep, kështu që të futemi dhe të zhytemi në të thella është si detyrim ose është dhe si çështje fati. Por e kemi filluar me hënën e re që në datën 1 në akrep dhe do përmbyllet kjo hënë e re me një hënë të plot në dem në datën 15. Kjo hënë e plot në dem në datën 15 takohet me Uranin, kështu që do sill ndryshime dhe përmbysje të papritur të disa situatave të rëndësishme, por që kanë të bëjnë kryesisht me 10-ditën e tretë të lindurit në akrep, dem, luan dhe ujor. Por një nga evenimentet më të rëndësishme të këtij muaji është rikthimi i Plutonit në ujor. Nga fillimi, të gjithë ata që ndikohen nga Plutoni dhe që ndikoheshin jo ujorët, jo luanët, jo demët, jo akrepët, ato ngjarje që kanë ndodhur në fillim të këtij viti dhe u shkëputën disi, do rikthehen tani për të ndodhur shumë fuqishëm, sepse priten ndryshime të mëdha. Plutoni sjell metamorfoza jashtëmase të mëdha në jetën e njerëzve, jo vetëm individuale, por edhe sociale. Kështu që do presim shumë gjëra. Plus ne kemi kapërcimin e afërditës në datën 11 nga shigjetari, që kemi shumë të këndshme, na jep shumë aventura, dëshira për të folur, për të kontaktuar, për të flertuar, na futet në Britsjav dhe fillon na bën serioz nga data 11, edhe aty i marrim një seriozitet madh. Dhe diçka tjetër, Marsi sot futet në Luan. Ishte nga fore, bërë një përballje shumë të vështirë me Plutonin këto ditë, që ishte retrograd në Britsjap, dhe kishim kundërshtimin e Marsit në gafore me Plutonin në Britsjap, dhe sot kalon në Luan. Me kalimin e ti në Luan, merë një energji, një supermatësi. Gjithsesi ne këto shenjat e zjarrit i jep shumë renditje, i jep shumë gatitur energji. Po muaj e cila shenjë do të jetë? Atëherë nga cila do të nisim, le të themi, dhe kush do ta kryesoj këtë muaj do ta zbulojmë tani, sepse renditja e Meri ka përcaktuar dhe ekskluzivisht po, patjetër. Cila shenjë qëndron në vendin e 12? Dhe qëndron shigjetarët. Shigjetarët, pse shigjetarët në vendin e 12? Sepse kemi një ndikim të përballjeve të Merkurit që futur në shenjën e tyre me Jupiteri në binjak. Dhe një përballje e vështirë e Mërkurit në shigjetar me Jupiteri në binjak do të thotë që shumë çështje ose hapen më shumë se ç'duhet, ose përfolen më shumë se ç'duhet, ose abuzohet. Qoftë në plane, projekte, bisedime, është si puna asaj që e mbush dhe pastaj e derd. Dhe një derdhje e tillë mund të ndodhi dhe nga ndikimi i Mërkurit, po që është në shigjetar me Saturnin rreth datës 12 që përballet me Saturnin në peshk. Kështu që shumë shigjetar në marrëdhëniet personale ose në çështje familjare do ndjejnë një lloj tendence, vështirësie ose bllokimi mund të themi në disa raste. Por Marsi në Luan i jep një tentativë të bukur me kontakt me jashtë. Kemi mbritur ndërkohë, kemi mbritur më lart, binjakët. Duke qenë se dielli është në akrep dhe nuk shkon fare me natyrën e binjakëve, natyrisht që binjakët nuk e kuptojnë këtë muaj. Domethënë sado përpiqen me zgjuarsinë e tyre nuk arrin dot që të konceptojnë se çfarë duan në akrepët ose sa thellë mund të zhytet dikush në marrëdhënie të ndryshme. Pikërisht kjo cektësi mund të bëjë që binjakët të prekin atë thelbin ose të shijojnë deri në fund që u jepet ose një propozim që u jepet. Megjithatë, afërdita që është akoma në shigjetar deri në datën 11, u jep tentativa që të duhet të bashkëpunojnë. Të hidhen në komunikim. Meri më thonë që duhet të jap publicitet sapo të rregullojmë diçka tek mikrofoni. Publicitet do të vazhdojmë më njëherë me shenjën tjetër aty ku e lamë Merin. Kthehemi shpejt. Jemi këtu sërish me astrologën Meri Sheu. Shojmë edhe një herë
Shohim dhe një renditjen ku e la më mirin, pra jemi në vëndin e 10 peshqit, Merim. Te peshqit, si që tham, peshqit kanë këto përbaljet jo të mërkurit në shigjetar me Saturnin në shenjën e tyre dhe janë në një dispozicion të vështirë në këtë moment, por mos harojmë që futja e Marsit në Luan nga sot nuk është shumë i favorshëm për peshqit, se peshqit duan të notojnë ujrat e tyre romantike, të qetë, të marrin gjërat më shtruar, ose të kenë atë lastimin e tyre. Marsi në Luan i jep një tronditje të fuqishme shumë peshqve dhe sidomos në lidhje me punën dhe peshqit ndoshta nuk do afeksion ose do argjojnë shumë energji dhe nuk do afeksionohen shumë mirë në këtë periudhë. Megjithatë, kontaktet me jashtë dhe dashurit do t'i kenë mirë dhe vlen të përmendet që këto shenjat e tokës, jo britsjap, jo de ndërkohë sapo kalon vetë dashi. Dashi është shenjë tokës? Jo, është shenjë zjarrit. Është shenja më e zjarrt e mundshme se e fillon ai fillon atë furinë e zjarrit që të bëj gjëra. Është shenja më me iniciativë dhe më instinktive dhe duhet zjarr. Për shenjat e tokës, pra që meqë futet afërdita në shenjën e britsjapit, britsjapët, demët dhe virgjëreshët marrin një afeksion më të madh erotik dhe më të qëndrueshëm ekonomik gjatë këtij muaji. Në vendin e nën dashës, shkojmë te dashët. Dashët në fakt me futjen e Marsit në Luan të planetit të tyre do të ndjehen shumë erotik. Do të thonë ka erotizëm, s'ka erotizëm, dashët do ta kenë atë hovin e tyre të madh. Kështu që nëse doni të keni marrëdhënie me dashën ose dashët duan të kenë marrëdhënie, është një periudhë shumë e fuqishme duke filluar nga sot. Por ai hëna e plot në datën 15 që ndikon me Uranin ka një shpërbërje në çështjet ekonomike dhe në çështjet se si do organizohen. Kështu që do kenë kujdes në shpenzimet që do japin ose do marrin rreth datës 15, por dhe në ato marrëdhënie që u duken sikur ka ngelur stok dhe nuk janë modernizuar dhe nuk janë hapur në jetën personale. Kalojmë në vendin e 8, shkojmë te peshorja. Peshorja është një shenjat kardinale që do ndikohet shumë nga afërdita që do futet në britsjap nga data 11 tutje, kështu që shumë peshorë që duan të rregullojnë jetën e tyre familjare, të harmonizojnë diku, të shpenzojnë për një pronë, në gjëra të tilla mund të favorizohen nga gjysma e muajit dhe tutja. Megjithatë, mund të themi që në çështje pronësie lekës do ketë një paqëndrueshmëri, një hutim dhe një humbje e ekuilibrit të peshoreve, që janë shenja e ekuilibrit rreth datës 15, kështu që peshore ta marrin me qetësi nëse ndjehen disi të hutuar ose një lajm që mund të thot partnerin në çift për shkakun që unë s'dua të jem më me ty ose do vemi diku jashtë në një vend tjetër të jetojmë sepse kanë dhe zhvendosje dhe udhtime të çuditshme për peshore. Në vendin e 7 dhe shkojmë te demët. Demët përjetojnë këtë hënën e re përballë shenjës së tyre në akrep, nuk e di u ka sjell disa dëshira për të ndryshuar në marrëdhëniet e tyre me tjerë dhe sidomos në çift. Sa ja kanë arritur nuk e di, sepse ka qenë një hënë shumë e furishme e re dhe të shikojmë rezultatet rreth datës 15, kur do jetë hëna e plot në shenjën e tyre. Aty ose këta do ndahen përfundimisht nga një marrëdhënie e lodhur, ose do bëjnë të pamundur që kjo marrëdhënie të kthehet në favor të tyre, ta rigjenerojnë si të themi ose të kthejnë një faqe të re. Por do jetë një moment i vështirë sepse ndahen gjërat nga një fije shumë e hollë në jetën e tyre personale, por dhe në një bashkëpunim shumë të rëndësishëm. Kurse Marsi në Dem tregon Marsi në Luan për Demën tregon problema dhe konflikte kryesisht në çështjet familjare, kështu që t'jen të kujdesshëm, mos bën shere. Vendin e 6, shkojmë te virgjëreshët. Lajmi i mirë për virgjëreshët është në datën 11 që futet afërdita në britsjap dhe për virgjëreshët është një lajm pozitiv se prek direkt erotizmin e tyre. Kështu që ato gjëra që do bëjnë virgjëreshët do t'i duan. Erotizmi nuk ka të bëjë vetëm në një marrëdhënie unë me dikë, por ka të bëjë me dashurinë që un kam për një veprim ose për një punë ose për një krim që do bëj. Kështu që do ndjehen të dashuruar me pasion. Me pasion. Më shumë se sa me pasion, me një dashuri, domethënë do shtyhen nga dashuria për të bërë gjëra. Dhe duke u shtyr nga dashuria, besoj se gjërat do shkojnë mirë, por do kem para paskena në lidhje me punën dhe një ndryshim i madh në konceptin punë. Dhe në vendin e 5, Luanët. Luanët e kanë kuptuar tashmë se folëm shumë që Marsi do futet në shenjën e tyre. Është planeti më i flakt, më instinktiv, më që do krijojnë pafund. Vetëm se dalin nga një periudhë shumë e vështirë. Dje ka pasur një përballje të Marsit që ishte në gafore me Plutonin që ishte në britsjap. Kështu që është bërë një rrëmuj, është prishur një, si të themi, një themel. Sa do ta rindërtojnë Luanët me këtë Marsi në shenjën e tyre, kjo ngelet për të parë. Plus dhe hëna e plot në Dem nuk është në favor shumë të Luanëve, kështu që Luanët duhet të bëjnë gjëra
për të plotësuar sigurinë e tyre njëherë. Ka tendenca sigurie më shumë se sa krijimi. Ujorët ndërkohë qëndrojnë në vendin e 4. Atëherë ujorët do futet Plutoni në shenjën e tyre mbas shumë muajsh. Ato ngjarje që kanë ndodhur në fillim të këtij viti do fillojnë të ecin tashmë, por ndodh një shndrim shumë i madh. Dhe shndrime të mëdha ndodhin dhe për efekt të hënës plot në datën 15 në Dem, që u jep ujorëve një tentativë për ndryshimin e çështjeve familjare, ose çështje që kanë të bëjnë me pronat, me njerëzit të afërt, ose edhe ndoshta në një projekt për të ikur diku larg, por shumë i fuqishëm. Kështu që jemi me ujorët në temp shumë të madh dhe Marsi në Luan pikërisht e jep akoma këtë tendencë. Ne kemi pritur në tre vendet e para, në vendin e tretë qëndrojnë gaforet. Gaforet, si shenjë ujit që janë gaforet do favorizohen edhe nga afër dita në Britsja, po që u del përbashkë njës së tyre dhe shumë gafore mund të fejohen, martohen ose të kenë tentativa stabiliteti në këtë periudhë duke filluar nga data 11 tutje. Por gaforet duhet kenë parasysh çështjet ekonomike. Fillon një periudhë e fuqishme çështjet ekonomike me Marsin në Luan. Prandaj edhe unë i kam dhënë këtë pozicion sepse mund të shfrytëzojnë dy gjëra shumë të mira për jetën personale edhe si themi për jetën ekonomike. Por kanë pas një ditë të vështirë dje dhe ditët e fillimit të javës sepse janë përballur me situata të vështira personale dhe familjare. Kalojmë në vendin e dytë, Britsjapët qëndrojnë aty. Britsjapët do futet afër dita në shenjën e tyre, kështu që shumë Britsjap do përjetojnë një mes nëndori ose një muaj që i përket një shenje shumë fuqishëm dhe këta. Do me thënë, pasione, lidhje, dashurira, anë ekonomike, por duhet të presin deri në mes, sepse deri në mes të nëntorit gjërat janë pak të vështira dhe çështjet ekonomike ose pra paskenat në punë vazhdojnë dhe do t'i zhgënjejnë disi. Dhe në vendin e parë qëndrojnë akrepi. Akrepë, turime akrepëve. Akrepë. Mbretërojnë, mbretërojnë akrepët këtë muaj. Tash ky është muaj i zhytjeve të thella ose i marrjeve të gjërave shumë thellë dhe akrepët e meritojnë këtë gjë sepse është shenja më e thellë. Me futjen afër ditës në Britsjap do kenë mbështetje dhe planet e projektet të tyre do shkojnë mirë, por do t'i ndihmoj dhe Marsin në Luan në lidhje me karrierën. Lutem Meri se dua këtë pyetje, kush i fiton zgjedhjet në Amerikë? Kamala Harris është e peshorës, Donald Trump i binjakëve. Po binjakët të shimo, jemi në vitin e binjakëve. Po e kanë, ja jemi binjakë, sepse është viti binjakëve. Fiton Trumpi, po Trumpi është në momentin e të ja, do presim të shojme dhe pak dit. Meri se unë e gjemë në Facebook, Meri se unë e gjemë në Facebook, me Astro, Meri Sheu, vetëm Meri Sheu, kurse në Instagram, Meri Sheu pik as, të gjithë ju që kërkoni të keni një parashikim më të personalizuar. Të falenderoj shumë, dhe unë i falenderoj asma. Qitë pasat në studio, falenderoj dhe ju të dashë përmi që në ndoj që do të qimi së bakë të meshë, ka rëpë të mirë.